Përshëndetje gjithve, mirë se keni ardhur në bibliotekë. Do flasim sot për një ribotim të një libri, 35 vjet pas botimit të parë, ose më saktë të themi për ribotimin e radhës, sepse përgjatë 35 viteve që nga botimi i parë, ky libër është ribotuar vazhdimisht në mënyrë të rregullt me kërkesë të lexuesve. Sigurisht, fjala është për drerin e trotuareve, kanë ftuar shkrimtaren Diana Çulin. Zonja Çulin, mirë se keni ardhur. Mirë se ju gjeta Arta, faleminderit. Do ta filloj me një histori timen personale të pak ditëve më parë. Bisedoja me një kolege dhe i thash që do kem në bibliotekë drerin, do flasim për drerin. Dhe jo më tregoj se motra e saj, diku të 20-at, nuk ishte shumë e dhënë mbas leximit. Pa. Pra, ishte e lidhur më shumë me teknologjinë, si që janë Si që janë sot të rinjtë e sotëm. Dhe një ditë e gjeta të përthithur mbi një libër. Dhe e pyes, ç'ne, çfarë është? Është dreri i trotuareve, kështu më pëlqen shumë. Pra, një 20-vjeçare e shekullit të 21 lexon librin e rinisë së shekullit të 20, viteve 70-80. Çfarë ndjesie ju jep kjo si autore? Është e veçantë, Arta. E pranoj që është shumë e veçantë, as që nuk e mendoja kur e kam shkruar librin se do ndodhte kjo histori me këtë roman. Dhe ndonjëherë nuk dua të besoj që librat e mi, unë ju them dhe të rinjve, që mos keni aq shumë mendjen të merrni çmime ose të bëheni më një herë të një libri i mirë e gjen rrugën e vet. Kur dreri ka dal, pastaj ndoshta do flasim pak për historinë si doli, po kur ka dal në 89-ën, nuk ishte më kohë, atëherë filluan pak ato ndjenjat që mund të ndryshonte, se gjithë bota e lindjes po binte, kështu që kjo jehon ishte edhe në Shqipëri, dhe asnjëri se pati mendjen që po dilnin libra. Nuk u shkruajt asnjë artikull, erdhi 90-a, 91, A, nuk u jo nuk u shkruajt asnjë asnjë artikull, ndërkohë që u lexua shumë ama. Ai më vonë un kam kuptuar që kishte kaluar dorë më dorë duke u lexuar. Dhe janë shkruar artikuj mbas viteve 90, juve vajzat që ndiqni të kulturën edhe që kishit lexuar librin, po unë e kam kuptuar këtë jetë të drerit ande nga 95-96 ta fillova ta kuptoj, që kishte jetuar dhe nuk kishte humbur. Siç mund të humnin shumë libra të tjerë në atë periudhë. Siç kanë humbur. Siç kanë humbur, që dhe libra të mirë që kanë dalë. Diana, dreri është në ribotimin e disat. Në momentin që një libër ribotohet, është e drejtë e shkrimtarit, disa shkrimtarë e bëjnë. E marrin librin, e rishikojnë, e ndryshojnë, e përpunojnë, pse jo në fund të fundit. Midis këtij libri, ky është botimi i parë, që është i 1989-s. Dhe këtij libri që është i sotëm, i fundit, botimi i fundit, çfarë ndryshimi ka në përmbajtje përveç kopertinave? Keni ndërhyrë? Jo, unë nuk kam ndërhyrë asnjë rjesht. Asnjë gjë. Mund të ketë ndërhyrë korrektura. Po. Ose redaktimin në kuptimin kur përsëritet një fjalë dy herë pa dashur ose ju por, nuk e keni bër, nuk ju ka librit, shkuar. Jo, unë dëgjoj shumë shkrimtarë që e bëjnë këtë, unë nuk e kam bër. Sepse unë mendoj që ai libër që unë shkruaj në ato vitet 80, pas qyron atë zotësi që kisha unë ose atë mendje që kisha unë në atë kohë, atë aftësi, pas qyron atë kohën, pas qyron moshën time, kohën time dhe unë jam një njëri tjetër sot. Dhe nuk mund ta gjykoj atë mënyrë të shkruarit, unë shkruaj tjetër soi letë. E keni lexuar në fakt librin? Po, e kam lexuar së fundmi përsëri mbas 30 ca vjetësh, sepse meqense po përkthehet në Turqi dhe në Itali, dhe jam detyruar ta lexoj nga meraku dhe se mos kam ndonjë thjesht nga që jam redaktore vet shumë e vjetër, thash tani me që do jetë një publik i huaj të mos kem ndonjë zgjatje koti, ndonjë përsëritje fjalësh. Gjëra të këtilla të redaktimit, po. Dhe në konkluzion arritëm. Jo, nuk e preka, nuk e preka, sepse thash le të pasqyroj atë kohë që un kam shkruar. Tani e lexuat, mbas 35 vjetësh e lexuat. Historinë në një farë mënyre, në mos jo tuaj, në mënyrë të brezit tuaj, pra histori që ndodhi në kohën që ju e shkruanit. Kur e lexuat tani, çfarë menduat? Do ta kishit shkruar po një lloj, apo kur e shikon nga distanca një histori, mund ta shohësh ndryshe, mund ta shkruash ndryshe. Mendoj që thelbin nuk do ta shikoja ndryshe, por nuk do kisha atë emocion dhe atë ndjeshmëri që kam në libër për atë kohë kur e kam shkruar. Sepse ajo është, si të thuash, është paralel me kohën që jetoja. Dhe e transmetoj shumë mirë atë gjendje.
nuk them anën stilistikore, por ndjeshmërinë dhe emocionin nuk do ta jepja dot. Është që... vërtetësia pra. Kjo është vërtetësia. Dhe unë dua të qëndrojmë pak te vërtetësia sepse sipas meje një nga tiparet që e bën librin të suksesshëm është pikërisht vërtetësia. Kur e kemi lexuar atëherë në vitin 89-90, ne lexuam historinë e brezit ton, historitë tona ose të një brezi pak më parë më përpara. Kur sigurisht ne kur e rilexojmë sot, e sillim veten ton të asaj kohe si përpara pasqyrës, pra e shohim me shumë qartësi, me shumë saktësi. Brezat e sotëm që e lexojnë librin ende dhe përthithen. Shohin, na shohin ne, na shohin prindrit e tyre, pararësit e tyre, se si ka ndryshuar kohët në fund të fundit, dhe duhet njohur ajo kohë, sepse ishte absurde, pra kishte atë absurdin që do e mos duhet njohur. Dhe vërtetësia e këti libri, pra, i bën shumë mirë. Ju thatë që janë emocionet e mia që... Emocionet, imazhi, gjykimi asaj kohë, të gjitha bashkë. O historia, historitë. Historitë si keni mbledhur, janë prej vërtetit. Unë përdor një figurë me këtë që ne shkrimtarët, ashtu si dhe piktorët, jo piktura i realiste nga ajo më fanatikja, po ta zëm një impresionist, ose kurse shkrimtarët e marrin këtë lëndën e realitetit, karakteret, njerëzit e vërtet, personazhet, i futin në një enë fruluse nga ajo që ne shtrydhim ose ndryshojmë, edhe nxjerrin produktin tonë letrar. Ne shikojmë jetën, shikojmë njerëzit, ndoshta ju vëzhgoni. Ne vëzhgojmë. Ju kemi si nuk vëzhgojmë, na qëmë pak si të hutuar edhe si këshu në përgjithësi. Po, po faktin ju në fakt e keni mëndje në ku. Ne vërejmë karakterit, vërejmë sjelljet. Kjo është dhe nga njerë dhe instiktive, por ne jemi padashur shumë të vëmëndshëm për të kuptuar se qëfar ndodhë. Dhe ndo njëherë, kur ju them studentve në orën e skenarit, kur japë në njerë mësim, që kur të bërni një thriller, nuk do të thotë që ju, ose kur flasin dy mafioz me njëri tjetrin, edhe ju doni të shikoni pak gjuën e tyre, nuk do të thotë që ju do merë një proces verbalet e policis që janë 300 faqe, dhe ju do t'i fut një fjalë për fjalë aty. Ju do kuptoni thelbin si flasin ata. Dhe paset do keni vetëm 5 minuta në film, që do t'a thoni këta. Por, kjo është një vërtetësi, po ju e merni dhe pasaj e nëzirni të filmi, prap t'ingëllon e vërtet, por nuk keni kopjuar atë. Kjo është edhe, si të thua, është dhe karakteri im, unë mund të dia shumë vajza si vera, ose shumë gra si vera, po gra të reja, vajza të reja, dhe zora personajin e verës. Juve ju duket i vërtet se kushdo gjenë pak vete në aty. Apo jo? Pra nuk ka një histori konkrete, një nga cmin. Po, kishte shumë histori konkrete si ajo. Kishte shumë histori konkrete. Unë mund të them 4-5 që ishin vetëm rrotullmeje. Po, Tirana kishte shumë, dhe Shqipria kishte histori konkrete si ajo. Drejri në fakt është një libër, subjekti nuk mund të rrëfehet me pak fjalë, sepse ka shumë histori, ka shumë fate, njerëzish, personazhesh, që kryqëzohen me njëri tjetrin. Nga anët e libër është lexuar shumë dhe ndoshta nuk ka nevojë të rrëfehet subjekti. Me gjitha të, në vijat e përgjithme, mund të them që është historia e një personazhi, si Fred Kearney, me të gjitha ulje ngritjet që impononte koha në të cilën a jeton. Në fakt ishte një kohë kur ti nuk e bëje dot jetën ashtu si çdoje, pra të tjerët ta impononin jetën tënde. Dhe kjo është ndoshta elementi thelbësor për të zbuluar dhe për të kuptuar për kohën për cilën flet libri. Fredi ka një karakteristik, ai është një personazh i panështrueshëm. A është ky një personazh që ajo kohë e lejonte, apo ky është i rrallë edhe si till, shkëlqen më shumë dhe është i denjë për personazh letërsie? Unë mendoj që në çdo kohë njerëzit, sidomos kur ka shtypje, kur ka presion, njerëzit në vetvete nuk janë të nënshtruar, nuk lindin të nënshtruar, të detyron kontrolli social, kishte edhe shumë kontroll social, se te ne përzjehej diktatura, ideologjia, diktatura ideologjisë që ne kishim, dhe me patriarkalizmin, me fanatizmin, me kontrolin social, që pavarësisht që ishim në Tiranë dhe ishim në universitet dhe kishim një lloj qëndrimi më të ndryshëm ndaj jetës, dhe ishim dukeshim sikur ishim më të lirë, por ky presion ushtrohej mbi ne. Po njerëzit dëshironin të thyenin, dhe Fredi është një tipik i këtyre djemve ose vajzave, se nuk është se bën në një gjë shumë të madhe. Sigurisht, sigurisht.
kur e kritikoj. Gjëra gjithsesi të dënueshme dhe ai e pësoi. Ai e pësoi, domethënë ai nuk bëri autokritik. Kur të gjithë bën menjëherë autokritik, u bën pragmatist, ai tha jo nuk bëhem. Dhe ai nga një student që mund ta mbani në universitet se ishte i shkëlqyer, e emëruan në një fshat shumë të largët. Për këto arsye dhe për marrë, këtu hynte pastaj patriarkalizmi dhe për marrëdhënien sipas kontrollit social shqiptar të gabuar me verën. Vetëm për të dy arsyet, atë e larguan nga Tirana, se ishin edhe këto. Vera ishte e dashura e tij. Fillimisht, të cilën ai e braktisi, ndërkohë që e kishte lënë shtatë zanë. Por që nuk e dinte. Dhe ky ishte nuk e dinte, sigurisht, por ky është një detaj që e ka bërë librin, pra historia e verës, tragjikja historia e verës, e ka bërë librin që të përthithej, se këto gjëra në atë kohë nuk thuashin lehtësisht. Dhe dua të ndalojmë pak të gjërat që në atë kohë thuashin në Z dhe sidomos letërsia nuk i pranonte. Për shembull, kemi, siç tham, Fredin, i cili është një personazh shumë serioz, një djalë shumë i rregullt, shumë korrekt, shumë i zotit në shkollë, fiton në olimpiadë, gara kështu fizikulture, i cili nuk pranon, është i vetmi që nuk pranon të bëjë autokritik sepse ka kërcyer twist në një fest. Duke si gjë e vogël, pa atëre nuk ishte. Një gjë e vogël. Nga ana tjetër kemi Bimziun. Ai është një model i dënueshëm në fakt, sepse ai thyen vazhdimisht rregulla me veshjen e papërshtatshme, me muzikën e papërshtatshme që dëgjon, me sjelljen, me qëndrimin e gjithçka, por ja kanë hequr vizën. Po. Edhe nuk merren me të. Nuk merren shumë me të. Ama ky personazh në të ardhmen bëhet redaktor në Shpinë Botuese në Ajfrashi, pra në një farë mënyrë shoqëria nuk e mban më për skaj. E pranokan dhe këtë njerëz si ky. Vera duhet të kryejë një abort që është ndaluar për kohën. Dhe ajo lidhet me persona që mund ta ndihmojnë për ta zgjidhur hallën e saj, i kërkojnë para ata, një korrupsion i arzakonshëm. Po. I fshet shumë. Ka njerëz që shkruajnë letra anonime në libër. Po. Të cilët nuk ndëshkohen për këtë gjë, nuk zbulohen, pra nuk i shkohet të vërtetës deri në fund. Përkundrazi dënohet personi tjetër, të cilët i bëhen letra anonime. Pra janë disa gjëra që tregojnë se shoqëria, si çdo shoqëri, ishte një shoqëri me problemet e saj, ama letërsia nuk lejohej në atë kohë që ti thoshte këto gjëra. Tjetër imazh duhet të krijonte letërsia. A pati probleme ky libër? Atëherë, sigurisht, kjo ishte shoqëria jonë, që edhe të doja unë të ndryshoja, nuk e ndryshoja dot, kështu ishte. Dhe këto ishin fatet e njerëzve, pësonte gjithmonë i miri, zakonisht, edhe sot, ai që është më i zoti nuk e ka aq të lehtë. Ka shumë njerëz që nuk bëjnë letra anonime, por që e pengojnë në mënyra të tjera. Po sot letërsia mund të thotë çfarë të dojë. Po sot thotë çfarë të dojë. Ju e keni fjalën. Unë e kam shkruar këtë në mesin e viteve, e kam mbaruar në mes të viteve 80 librin. Dhe e kam shpërë në Shpinë Botuese. Duhet të kujtojmë se në vitet 80, sidomos në gjysmën e dytë, ndryshoi pak. Pra era e lirisë. Era e lirisë, po edhe një qëndrim, sepse në qoftë se kujtoni filmat, për shumë, filmat e viteve të 80, sidomos të gjysmës së dytë, të regjizorëve si Esat Mystiu, me cilin unë kam punuar dhe që kemi bërë hije që mbetën pas, që është kundër korrupsionit, ka dalë në 86-ën. Na kanë prerë shumë skena, apo prapë këshilli artistik, donte që ta nxirrte filmin. Filmat të Kujtim Çashkut, të Piro Milkanit, të Viktor Gjikës, të gjitha këta nuk merreshim më me temat e famshme të mëdha, por me jetën e përditshme, me problematikat e jetës së njeriu. Dhe kjo nuk shikoi mirë me sy të mirë nga regjimi, por nuk gjenin, si thua, një shkak për të thënë që është kundra. Dhe kjo frymë ishte edhe kur kam shkruar Drerin. Dhe unë dhe sot e kujtoj që kam shkuar te redaksia e romanit dhe ka qenë kryeredaktor Sami Çabej, të cilin gjithnjë e kujtoj, dhe ai më tha, ajde pas një jave. Pas një jave më tha, Diana, unë e futa në sirtar. Edhe do shpëtoj edhe ty dhe vetën tënde, por do lëmë ca kohë. Dhe pas taj do ta. Pas 2-3 vjetësh, ai ja kaloi një komisioni në lidhjen e shkrimtarve, që e kishte ngritur dritëroj. Ndoshta me qëllimin dhe për të hapur pak frymën, se dritëroj ishte i till. Dhe atje disa veta në komisione quajtën, që këtu ka dehero, Fredin e quajtën dehero, do me thënë, jo eroi i socializmit, po një njëri pesimist, që bashkë me gjithë gjëra që këshin ndodhur në libër. Dhe me gjitha të dritëroj dhe të tjere ka përzyen, kjo duket një çudi për një roman, po ndodhte.
Edhe kështu që libri u botua pa ndonjë, po 89-a ishte vonë, po botoheshin gjëra të tilla. Në fakt Fredi për një lloj atmosfere gri që e mbështjell, pra për një lloj pasiviteti, ai ka lënë gjëra të rrjedhë, nuk e vret më mend. Nuk lufton më ai mbas asaj që ndodhi me Verën, po. Nuk është modeli tipik i personazhit të realizmit socialist. Më ngjan më shumë me këto personazhet e errët dhe gri të Fatos Kongolit pas viteve 90. Vju vet, nuk e menduat që ta t'jepnit pak dritë? Më duke i sikur Fredi të po ikte jeta kotë. E, pa, unë këtë desha të japë, që shumë njerës si Fredi, që ju ikte jeta kotë, këtë e kisha e shikoja. Shumë vajza si Vera, ju ikte jeta kotë. Do me thonë, shumë të rinjë si ne, ju iku jeta për arsye të ndryshme, të ngjashme me të Fredit dhe të Verës, dhe ju iku njerës të mrekullushëm, që pas taj mbas në djetës, dolën dhe në dritë për sëri. Për shkak të diktaturës, apo për shkak të mentalitetit? Të gjithave pa. Unë mendoj që ishte një përzierje. Shoqëria shqiptare ishte një përzierje. Diktatura e shfrytëzoi mentalitetin shqiptar për ta mbajtur më në fre. Sepse nga njëra anë propagandoi emancipimi i gruas, dhe ne ishim nga vendet e para që patëm të drejtën e votës për gratë në 45-ën. Arsimimin e kishim të barabartë. Dhe punën rrogën e kishim të barabartë, dhe ky që pjesa emancipuese e grave, dhe kishim gratë doktoresha, mësuese, inxhiniere, kishim. Por në shtëpi ti filloje turnin e dytë, dhe në jetën e përditshme ishe shumë e vëzhguar, e gjykuar, e shtypur se sa burat. Ti nuk krahasoj jeta një gruaje, ne do të punonim dy fishin, tre fishin, që të na quanin për, ose të banim atë vendin tonë ku punonim. Në shtëpi, në fakt, gruaja është edhe sot, po ashtu. Jo, aq shumë sa në vitet tona. Dhe shoh në media që promovohet ky modeli i gruas shtëpiake që patuan. Jo, kjo është më gabuar. Kjo është gabim. Më promovohet, i dëgjoj në media që thonë, jo më larg se dije, dëgjova njërin që tha ti me siguri tha, je burri që shijon. Burri që shijon gatimet e gruas. Gatimet e tua. Sepse gruaja në të gjithë teorinë e barazisë gjinore që un kam punuar shumë, ju e dini, Një nga lufta, thonë ato që ju televizës e gruas duhet të bëni, është të kontrolloni median të mos bëjë të tilla stereotipe. Dhe kështu që vajzat e reja, ne mund të ishim brezi dytë i tretë në atë periudhë të socializmit real që ishte shteti jonë, që ne duhet të ishim të barabarta, duhet të ishim të lira, por në të vërtet nuk ishim. Ishim shumë në këtë kontrolin e të mërshëm social. Duhet të merrni përsipër shumë ngarkesa për të qenë të lira, dhe duhet të punonim katër fishin, të ishim shumë herë më të zgjuara që të ishim barabar me një. Dua të ndalojmë këtu, Diana, sepse unë e di që pas viteve 90 ju jeni marrë në mënyrë të ndjeshme me të drejtat e gruas, por atëherë, përpara viteve 90, pra ndërkohë që ishit shkrimtare dhe gazetare, a mendonit për këto gjëra? Po mendoja, prandaj kam bërë drerin. Pra, e keni pasur të vetë dishme këtë historinë e Verës, e cila në fakt, ne na çon të mendojmë për të drejtën e abortit. E abortit, e të drejtave të riprodhimit. Po pse, Arta, sepse nga të katër anët, gratë, edhe në kohën e skllavërisë, edhe në kohën e mesjetës, edhe në kohën e inkuizicionit, gratë kanë gjetur mënyrat për të bëjnë abortin klandestin. Dhe e kanë pësuar ashtu. E kanë pësuar, disa kanë shpëtuar, disa kanë pësuar, po gjithmonë e kanë bërë për 1 milion arsye të ndryshme. Për shembull, marrim një familje të martuar që janë të lumtur se kanë arritur që shteti t'ju japi një dhomë një kuzhinë. Mundet që në atë dhomë në një kuzhinë është dhe vjeri me vjerën. Që flejnë në kuzhinë dhe këta flejnë në dhomë se kanë bërë dhe dy fëmijë. Meqense mungojnë dhe mjetet kontraceptive se janë të ndaluara, padyshim që ndodhin shtatë zani të padëshiruara. Dhe atëherë këta njerëz që kanë rroga shumë të vogla, që kanë mundësi jetese shumë të pakët dhe hapësirë fizike për të jetuar, ajo do shkojë të bëjë abort klandestin dhe bëhej në masë. Aq më tepër një vajzë re që kontrolli social shqiptar nuk mund ta përfytyronte të bënte një fëmijë të paligjshëm. Për shembull, Liza që unë kam personazh që ka guxuar e ka mbajtur fëmijën, unë kam pasur disa prototipa që i kam parë. Pra kishte në atë kohë njerëz që bënin që guximet. Kam parë dhe ishin krejtësisht të përjashtuara. Të përjashtuara. Nuk ju fliste fisi, nuk i kishin futur në një punë, i kishin hequr nga puna që mund të ishin një punë me diplomë dhe ishin me shkollë, i kishin futur në fund në kategorinë më të ulët të uzinës dhe nuk i flisnin as aty. Me siguri ato gra pendoheshin pastaj. Nuk e di, ndonjëherë ishin edhe krenare për atë që kishin bërë. Jetonin me trishtim dhe me vështirësi, por nuk e ulnin kokën. Mua më ka bërë përshtypje një dy prej tyre. Sepse imaginoni që nuk ju flet nëna, babai, motra, gjithë njerëzit, nuk ju flasin.
kishte edhe raste që prindrit tregoheshin shumë të, me dinjitet. Unë mbaj mend një shoqen time që prindrit morën fëmijën që kjo lindi dhe ai djali nuk u martua me të. Edhe rritën ata e adoptuan dhe rritën ata dhe i bën ball të gjithë thashëthemeve të Tiranës, i bën ball me shumë dinjitet. Domethënë kishte ngjarje të këtilla që ne na rrethonin ti si njëri i letërsisë nuk mund të jesh dot i pandijshëm. Jo, është jeta e njeriut. Patjetër, sigurisht, po ai po më duket interesante edhe ideja që një grua e tillë me përvojë të tillë, me gjëra të fshehta e izoluar pranon të rrëfehet, i tregoj këto gjëra. Po. Po, edhe i tregonin. Po, ama duhet të gjejë mënyrën se ato rrinin edhe pak të mbyllura, kështu se. Ai fëmia ishte më shumë viktimë se sa gruaja. Fëmia ishte më viktimë se të gjithë e shikonin, mbante mbi emrin e nënës, shkonte në shkollë. Domethënë, e gjithë shoqëria të përjashtonte. Ishte njësoj si ata që dënoheshin nga regjimi për arsye politike, ti dënoheshe për moral. Edhe të dënonin po kështu. Prandaj ajo shkon dhe rrezikon jetën, se o jetën o dinjitetin. Ti po thuaj se nuk jetoje më mbas asaj. Po mendoja tani, nëse do më kishte ndodhur një gjë e tillë në atë kohë, prindërit e mi do më kishin mbështetur, jam e bindur. Edhe unë e mendoj këtë, edhe unë e mendoj, edhe shumë prindër mbështesnin, po varej nga mentaliteti prindërve. Sigurisht, kishte prindër që të mbështesnin shumë. Diana, më bëjmë përshtypja në përgjithsi personajet gra në letërsin tuaj. Këtu janë disa personajet gra, që janë shumë të papritura, shumë interesante. Vera pa dyshim me historinë e saj tragjike. Por është edhe Linda, motra e Fredit. Ajo ka një histori shumë të papritur. Pe tjetër, po. Ajo bën një tradhti, po jo nuk e... Jo, ajo martohet me një njeri me pozitë, pa e dashur. Po e tradhton. Po e tradhton se nuk e dhe, domun. Dhe ajo është shumë interesante se si dinjiteti i saj, pavarësisht të gjithave dinjiteti i saj. Dhe gruaja ideale po e quaj e këtij romani është Ledja, e cila është një ajo mësuesja. Dritore shkolle në qytetin L, ku është dhe Fredi, e cila vishet shumë bukur, mbahet shumë mirë, është shumë e zonja në profesion, ka dy fëmijë, ka një familje të shkëlqyer, shumë e bukur dhe ka një mbështetje të jashtëzakonshme nga burri i saj. Po t'i rikthejmë një libri tjetër që është Vrasja në Kryeministri, ju keni zgjedhur që gruan, që Kryeministrin t'a bëni grua në historinë tonë nuk ka ndodhur kurrë. Nuk ka dhe shumë rrotull nesh, po. Edhe s'ka ndodhur, po shumë rrallë, domethënë rrotull dhe nuk fitoi as Kamala tani në Amerikë, po. Kjo grua kryeministre për të zbuluar një vrasje që ka ndodhur në institucion, zgjedh një detektive grua. Pra ju grave u jepni një rol të jashtëzakonshëm në librat tuaj. E doni, e bëni qëllimisht si një mision, apo këto janë disa detaje interesante që letërsia i do? Unë mendoj që gratë janë kështu, si që unë i shofë. Një Linda, si Linda, unë kisha personajën Tiranë sa të duash, do me thëmë kishte si Linda, që ishin të pavarura, që kishin dinjitet. Linda bën, nuk e bën gabimin, Linda mendonë se po të martohet me një njëri të blokut, do jetoj shumë mirë dhe do ketë shumë të tepër mundësira në jetë. Sigur dhe i ka në fakt, dhe këshu është. Do të pasanikët ose me këto, dhe ti bën një kompromis me veten tënde. Pasaj e shikon, pasaj fati ose jeta ta sjell në mënyrë të tillë që ti më vonë e kupton që kjo gjitha ishte një artificiale. Si që ndodhë Lindës. Se tradhtia mund të kishtë ndodhë një gjithë tjetër. Tradhtia për letërsin është ishte një gjetje për të kuptuar që kjo të vinte pasaj në realitetin e më vonshëm. Më bëm përshtypje reagimi i dy personazheve burra në raport me tradhtinë e Lindës. Reagojnë në mënyrë shumë të ndryshme. I shoqi, Lavdosh Kushta. Lavdoshi, po. Ka dhe një emër shumë. Po. Që lidhet me ato që përfaqëson. Lavdoshi, pra, në momentin që përballet me tradhtinë e Lindës, pra e zbulon, e shikon vetë. Po. Ai reagon në mënyrë të jashtëzakonshme, në një mënyrë qytetare. Po, shumë qytetare, po. Ndërkohë që nuk reagon kështu, i vllai, ai e godet se lidhën, shtron dhunë në fund të fundit. Është reagim impulsiv, ama është dhunë, ndërsa ky tjetri nuk ndikohet nga emocioni. Po ja, e kështu janë njerëzit, ai prapë se prapë, një vlla, Fredi me gjithë se është ka lexuar Sartrat e Kamyte, i di gjithë teoritë, shef tërkon Evropën edhe këto, në thelb, i përket dhe ai pak kësaj shoqërie tonë të sot. Të atëhershme, edhe të sotme, se s'ka në ndryshim të madh në 50 vjet. Por, dhe ai ka reminiscencat, le të themi maskiliste, dhe nuk mund të pranoj që motra bën një turp të tillë moral.
Kështu që dhe ai del nga, jo del nga vetja, po i del ai maçoku brenda që ka prej maskilisti dhe si vlla që është ka ushtron një dominim mbi të motrën. Dhe kjo është reminiscenca e gjithë patriarkalizmit që ai e ka shumë të vogël, ai e ka mbeturin, si e quanin atëre, po ai e ushtron këtë sepse është dhe vlla dhe i turprohet familja. Lavdoshi është gjithë një burë që po mirë nuk më deshi edhe është më i ftohtë. Është më i ftohtë, është karakteri i tij dhe të tillë ka. Unë duat t'jap dhe një qikë gjithë tipat jo njësoj, si që janë jetë. Është një toze si sjellje. Dhe është një toze si sjellje, ti e jep dhe si model. Mund t'ishte një model më i pakët, po ishte edhe ky. Edhe është edhe sot, ka. Më shumë ka si Fredi se sa si Lavdoshi. Sigurisht. Megjithatë Fredi e pranon. Pastaj e pranon dhe e ka për të dhënë, e kërkon dhe falje. Të gjithën dhe shkon i kërkon falje dhe më duket sikur me këtë doni thoni që ajo shpreha që sot ndoshta më rrall, po thuhet që burri lahet me një lugë ujë, gruan nuk e lan as deti. Po gruan e varrosin dhe shumë thellë në zakonet e vjetra se sa burrin. Se duhet i futim shumë thellë mëkatet e saj. Se kështu na kanë parë në mijëra vjet. Edhe pak do rrim te ky raporti burr-grua. Vera, e cila nuk e ka mbështetjen e burrit, e partnerit. Po. Sa s'ka? Vdes. Po s'ka, ai është, ajo po ti thoshte që ishe shtazan, ai ndoshta ajo edhe me dhunë dhe me detyrim mund ta imponuar martesën. Pra, si thua, ajo mbështetja e partnerit të saj nuk ekziston në rastin e saj për zgjedhje apo sa ajo vendosi të mos ja thotë. Sepse ajo vendos, por nuk ekziston si mbështetje. Ndërsa rasti është dhe përballë, pra është Ledja, është kjo gruaja mësuesja detyresha e qytetit L, e cila ajo në fakt ka një problem, pra krijohet një problem, sepse fillojnë të shkruajnë letra anonime, sepse kjo dhe Fredi kanë lidhje, një që s'është e vërtet në fakt. Kjo nuk pëson as një gjë, sepse pas vetës ka të shoqen, në bështetjen e të shoqit, ashtë ka që rëndësishme, ka që domës doshme, pra gruaja vetë, nuk ja del dot. Jo, ja del pa tjetër, këtu kemi këtë rast, këtu kemi edhe kishte rast e këshu, janë shumë pakta, janë të pakta në përgjithësi, kemi këtë rast, dhe pastaj situata që është në shkollën ku është Fredi, më tepër ata duan të godasin Fredin. Nuk e kanë shumë syrin të Ledja, që është, shpresojnë ndoshta dhe e heqin nga drejtoreshë dhe mund të dojë vëndin dhe njëri. E gjitha është për çështje vëndi. Dhe Fredi nuk e duan aty sepse ju krijon dhe si probleme. Kështu që mendojnë dhe mund të heqin këtë me atë rast. Nuk do ai sekretari që është atje, nuk deshi se nuk deshi të krijonte shumë probleme. Dhe nuk deshi ta bënte të madhe çështjen. Gjëra që ndodhin dhe sot. Po sigurisht, po të ishte hapur fjala, që ishte shumë e lehtë të hapur fjala. Buri sa i mund të mos reagonte. Problemi më i madh do ishte familja, pra shkatrimi i familjes. Nuk e kisha në mendje këtë rast. Nuk e kam pasur me këtë sy që duhet të kesh mbështetjen e burrit. Mirë, lexuesi ka të drejtën ti shohë dhe shumë të drejtë ta interpretoj në mënyra të ndryshme, por nuk e kam parë me këtë sy. Po sigurisht, po të kishte një burr të egër ai dhe mund ta divorcionte thjesht për thashë themet, edhe ka ndodhur. Këtu kemi rastin e një familje që edhe atëherë ekzistonte. Mund të them që edhe te brezi prindërve tan kishte familje të tilla shumë të mira ndonjëherë, më mirë se sa ne. Që ata ishin martuar me mbledhësi, po shkonin më mirë se sa çiftet që martoheshin me dashuri kishin shumë më tepër probleme. Sepse ashtu është dhe jeta, është më. Po ata që ishin respektonin më shumë disa rregulla të vjetra që ndoshta dhe e mbanin martesën në atë mënyrë. Te ne ishte dhe kjo shpërbërja e shumë kanoneve të vjetra. Ishte kjo që po ndodhin te brezion të gjitha këto. Prandaj është dhe aq e rrëmujshme shoqëria në atë kohë. Dhe do bëjmë një prerje të shkurtër publicitare. Dashur miq, publicitet. Jemi rikthyer në studio, dashur miq, un kam këtu dy libra ose më them një libër në dy kopje. Në botimin e ti të parë, në vitin 1989, dhe në botimin e ti të fundit, në vitin, ndoshta 2023-2024. Jo, i 2024 është. 2024. Ka të një për panajirin, po. Diana, do hymë e të ndalim të disa prej personajëve. Për shumbull, Vilsoni.
Wilsoni është një nga personazhet që e ndjek në pra gjatë gjithë librit. Gjatë gjithë librit Fredin është është mik i tij. Në fillim fare, ai është në atë festën e ditëlindjes që fillon që ku shkaktohen problemet e para, ku të rinjt kërcejnë Twist dhe Wilsoni si sekretar prinie nuk është dakord me këtë. Edhe i ngren në mbledhje. E ngren në mbledhje, pra këtu fillon problemi ose rënja e Fredit për shkak të Wilsonit. Mendova që këtu një shoqëri merr fund, ndërpritet. Pritet. Fakt nuk ndodh kështu. Ai vazhdon të jetë miku i Fredit deri në fund. Si shpjegohet? Po un kam pasur gjithmonë këtë, e kam pasur gjatë viteve që mësova të shkruaj romanin, se është proces shumë i gjatë. Jo këtë roman, po të shkruaj romane. Ajo është një proces, është proces studimi dhe mësimi dhe lexon dhe të tjerët që janë mësuesit tanë. Shkrimtarët e mirë janë mësuesit tanë. Dhe kuptojnë që njeriu nuk është bardhezi. Dhe ti përpiqet ta japësh që nuk është bardhezi. Dhe Wilsoni është një nga ata djemë ose vajza që kemi pasur në fakultet që e merrnin këtë detyrën e sekretarit rinis edhe kështu me shumë vërtetësi. Kujtonin se kjo është e drejtë. E besonin. Kishin një besim naiv te kjo gjë. Kishte shumica i vinte në lojë. Shumica i vinte në lojë, që më thon talleshin kur vinte ai. Kur vinte një personazh i tillë, pushonin së foluri, mos thoshin se ai do thoshte patjetër që kjo është gabim, që nuk duhet kështu, të bëhej si një lloj kontrolli. Wilsoni është nga këta që kishim, nga këta tipa që nuk është negativ në shpirt, nuk e bën se do t'i bëj keq të tjerëve, por beson prej vërteti te kjo gjë. Dhe me kalimin e kohës, nëse e vëres, e libri përpiqet të përjapi një periudhë të gjatë kohore. Me kalimin e kohës, ai nuk është se bën deklamime që ka ndryshuar, por ai dal nga dal, ai ka ndryshuar deri në fund. Dhe gjithë zhgënjimi i tij dashurisë për Lindën. Dhe Fredi ka zgjuarsin ta kuptoj. As Fredi nuk spjegohet, po ka zgjuarsin ta kuptoj që ky i shkreti e bën këtë jo se s'më do mua. Se ati vjen dhe shumë keq që Fredi nuk kupton që s'duhet të kërcej Twist. Në fakt është një libër është ai qielli që i ka të gjitha yjet. Pra ka personazhet, pothuajse të gjitha kategoritë e personazheve që përbënin shoqërinë e asaj kohe. Midis tyre është Alekoja, ky është djali i një ish ambasadori dhe gjithë jetën gjithmonë verat i ka kaluar. Ti ka shkuar mirë, po. Nëpër vende të ndryshme të Evropës, prej nga sigurisht kanë marrë riprodhime pikturash, librat huaj, muzikë, disnje, edhe pije. Tjashme. aty përmendet në rastin kur shfaqet Alego, e cili bën një tentativë për t'u arratisur, por mbytet në fakt, sepse teatrin e dënojnë. Por në momentin kur Fredi shoqërohet me Alegon, aty është rasti për të folur për piktorë të njohur, të Evropës, për libra, filozofi të ndryshme, shumë të njohur, ju përmendën aty, jo vetëm autorët, por dhe titujt e librave që Alekoja ja sugjeron Fredit, i cili në fakt është i lidhur për shkak të shkollës dhe për shkak të kohës me letërsinë klasike. Tani do të flasim pak për këto libra, si qarkullonin aso kohë, ku gjendeshin, a ishin këta personat që kishin qenë jashtë, a i merrit prej tyre, ju vetë? Jo vetëm, këto bile këta ishin, mund të ishin më pak, edhe mund të sillnin 2-3 libra dhe këta nga jashtë, nuk sillnin shumë se kontrolloheshin në doganë. Ne këto i gjeni me thënë të drejtën në bibliotekat. Për shembull, unë dhe grupi im, ne i gjenim në bibliotekën kombëtare. Në bibliotekën kombëtare dhe në atë të universitetit. Të gjithë librat dhe të autorëve bashkohor vinin. Fondi rezervuar. Fondi rezervuar kishin një rrë për sipër. Nuk kishin lexim për të gjithë. Nuk kishin lexim për të gjithë, i lexonin profesorët që pastaj neve na i jepnin leksion duke i kritikuar. Por në bibliotekën e fakultetit të ishin të gjithë, në frëngjisht, në anglisht, në italisht, dhe ne prandaj kemi dal nga fakulteti me gjuhë, se anglishtën e mësonim në shkollë, po venim dhe fshehurazi mësonim të ata profesorët e vjetër, që nuk ju lejoj të jepnim mësim privat, po e bërnin dhe ne mësonim italisht. Për sëri, bënim prap një aktivitet të fshet. Pastaj leximi ishte ai mësimi vërtet i gjuhëve. Edhe leximi ishte mësimi i gjuhëve dhe ne, në qoftë se na flisnin për Sartin, për Camus, për Dostojevskin, që ishte paketa që kritikoheshin, ne pastaj shkonim i kërkonim dhe ishte gjithmonë njerëz që na jepnin dhe ne i kalonim dorë më dorë. Ju a jepnin me çfarë bindje dhe besimi? Kishin besim, për shembull, ka qenë gjithnjë e përmenda Ana Gurakuqin që ishte
e bibliotekës universitetit edhe ajo e pikaste ku ishin ata studentët që kishin vetëm metje. Nuk ja jepte të gjithë. Nuk ja jepte ndoshta të gjithë, po dhe ne që ishim që dhe mësonim shumë gjuhë, nuk është se kërkonin shumë. Pastaj mua më kujtohet tani von kam përkthyer Oscar Wilde-in dhe e pranova më një herë përkthimin e tij, sepse kur isha studente unë përktheja paragraf, kapituj dhe shpërndaja nëpër me shoqërinë time. Mm-hmm. Për shembull. Edhe ishte edhe kjo gjëja që ne ndonjëherë bënim dhe 20 faqe i bënim shqipe dhe i shpërndanim, përveç librave që qarkullonim. Ishte shumë e përhapur kjo te sidomos te filologjia dhe me studentët e gjuhëve tuaja. Dua të flasim pak për personazhet e librit ose për historitë e dashurisë së disa prej personazheve të librit. Pra mënyra disi e papritur se si e ata e trajtojnë dashurinë. Vetë Fredi është dashuruar me Verën dhe e braktis për shkak të rritës, më vonë ai pendohet, jo thjesht për tragjedinë e Verës, por për shkak se Rita në fakt nuk është në lartësinë që duhej të kishte qenë. Vera, të paktën kjo ide të jep, pra është një braktisë, pra është një histori, një dashuri që është e vërtet, nuk është e kohë. Që ndodh rëndon. Por lihet më njanë, braktiset. Linda, e tham, është martuar me Lavdoshim, ajo fakt ka pasur një ndjenjë për Wilsonin, po zgjedh për hir të interesit dhe përfitimit që ka. Vasoja është një mësues në qytetin L, koleg me Fredin, i cili ka një lidhje me shpresën. Me një mësuese aty. Nuk martohet, pra një histori shumë e gjatë. Me shpresën dhe pastaj prapë braktis shpresën për dikë tjetër. Pse kjo histori, pse nuk vendosin ndjenjat në raste të tilla? Ndoshta këtu, pas tani që ju numëroni kuptoj edhe vetë që kanë shumë raste dashurisë të parealizuara. Unë mendoj që kjo më ka ardhur instiktivisht, sepse dëgjoja vazhdimisht në Tiranë dhe në përrethe, dëgjonim këtë histori që a i kështë pas, si të thua, me përqindje ishte 80% ndodhte që ishin djemët ata që bënin një histori dashurie dhe e linin pas atë vajzën. Ose prishe i lidhja, mm-hmm. se nuk shkonte, dhe ishte normale po, në rëni. Po vajzat donin të martoheshin, po thua. Por vajzat donin, s'donin, po të kishin dalë 4 herë në Gjiro, në bulevard dhe i e kishte marrë vesh Tirana, apo Durrësi, apo Elbasani, se ti shëtisje me këtë djalin, ti duhet fejoheshe. Kurse për djem nuk qe ky detyrim. Dhe le të themi që instiktivisht unë kam dhënë një fenomen tipik, një dukuri tipike, që ndodhte. Dhe thënë e shikonim gjithmonë vajzat të mërzitura, ose këshu që i merni në përgoj, se ta shethemet ishi një gjë që për fatë, base unë nuk jam mërë edhe nuk i digjoj, por nuk e ndjej më atë të merin e ta shethemeve, që ka qënë në atë kohë. Dhe që ti, nuk i dëgjojmë, se ndoshta nuk i dëgjojmë, po prapë shikojmë vajzat më të lira. Po, sigurisht. As që ka krahasim. Por atëherë, po të qesë se ti kishe një lidhje dashuria, ajo duhet përfundonte në martesë. Për vajzën. Për djalin jo. Këta ishin më të lirë në këtë që nuk ju pëlqente kjo lidhja dhe ishte normale, ishte njerëzore. Por nga ana tjetër harronin se çfarë gjëje mund të ndodhte kësaj vajzës. Po edhe në anën tjetër ti s'mund të dënosh që me detyrim ky duhet martohet me këtë. Jo, hajta gjejmë këtë gjë. Sigurisht, po patjetër, por thjesht po mendoj që pse në fund të fundit, pse e braktis një vajzë si Vera? Po nuk e desh, që është kaq e bukur. Atëherë te Fredi është pak një rast i veçantë. Ai e thot disa herë aty se un tani u kujtova që e lexova prap. Ai e thot disa herë aty që meriton sepse Fredi është pak më ndje lehtë në fazën e parë. Është i ri në fakt, është shumë i ri. Është shumë i ri. Është i bukur, është i suksesshëm, është ai dreri i trotuareve që ecën kështu krenar në bulevard dhe edhe ai thot në një vend që Vera pse e ka që vështirë, meriton gjërat janë shumë të lehta. Kur ai lidhet me Ritën, i ka shumë të lehta. Nuk duhet të bëj biseda të vështira, nuk duhet të jetë një lidhje e angazhuar siç duhet ta kishte me Verën, se që vajzë shumë e zgjuar. Në këtë kuptim, më thënë që ndonjëherë djemt janë e shikojnë edhe ky është një lloj mizogjinie që ty të pëlqen ajo vajza pak budallaqe. Po bukuroshe, e këndshme, lozonjare dhe vajza e zgjuar dhe e mençur që është peshërënd, o, u thua me vete, unë jam i zgjuar vetë. Dhe kjo është një, dhe kjo ka ndodhur dhe ndodhë. Ishte një vëzhgim që unë bëja në jetë, në marrëdhëniet e njerëzve, dhe e shikoja që kjo ndodhte shumë. Por këti i ndodhi tragedia dhe kjo e pësoj shumë keq. Tre histori dashurish, jo dha ishtë fuqishme ndoshta, jo dha ishtë për në njerë dramatike, në njerë zakonsh, në njerë banalis, ka rëndësi, po tre histori dashurisë përmenda në këtë libër dhe ndoshta ka edhe ndonjë gjë tjetër. Unë mendoj që është dhe njësi lloj
jo mesazhi, por një lloj kërkimi vëmendjeje që peshën e vuajtjeve. Në këtë rast të dashurive, po të jetës në përgjithësi, në shoqërinë shqiptare e ka gruaja. E ka gruaja, por unë dua të flisim për dashurinë, për pranimin e dashurisë në letërsi. Sepse në librat tuaj, po edhe në dashuri ka peshën e vështirë. Në librat tuaj dashuria është pothuajse gjithnjë e pranishme. Edhe nëse nuk është, si thuash, në bosh të librit, ajo është gjithmonë e pranishme. Ndërkaq ka libra që nuk kanë fare histori dashurie. Po jo, Vrasjen e Kryeministrisë ka ndonjë dashuri. Ka ajo lidhje. Gjëra të vogla. Lidhje me pozë, nuk është në qendër, por është. Nuk është në qendër, po nuk është tamam, le të themi, po. Si e mendoni ju? Apo si pjesë e jetës duhet të dëmozë pjesë e letërsisë? Jo vetëm kaq, po unë ndoshta e kam parë që historikisht njerëzimi nuk e di pse që duke filluar jo vetëm fet, po edhe shoqërita ateiste, si ishte shoqëria jonë, dashurinë e kishin nevrik të madh, e kishin asarim të madh. Shoqëria njerëzore e ka parë, gjithmonë i ka dënuar njerëzit për këtë. Edhe për shembull, edhe presidentin amerikan nuk e dënonin për ndonjë gabim të madh që bën ai Clintonin për shembull, që mund të ketë shkelur ligjin, mund të ketë bërë një korrupsion, jo ai, po ndonjë tjetër, po i gjejnë anën e një thyerje morali dashuror që ta heqin nga puna. Dhe njerëzit janë shumë të vëmendshëm të të dënojnë. Nuk është kjo historia e Clintonit, nuk është. Po nuk e dashuroi. Po dua të them te çështjet dashurore, lidhjet romantike, qoftë edhe seksuale, njerëzit janë shumë të egër për të dënuar, se sa për një çështje, as për një vrasje nuk bëhen aq egërsira sa bëhen për një moral. Është vërtet. Dhe kjo është e vjetër shumë, kjo është mira vjeçare. Dhe kjo lidhet me gruan. Gjithmonë mëkati është gruaja, dhe në të gjitha fet mëkati është gruaja. Dhe në shoqërinë tonë ateiste mëkati ishte gruaja, gjithmonë e dënonin atë më rënd. Në një rast tradhtie bashkëortore për shkakun, do ta dënonin atë më rënd se sa. Edhe tani vazhdojnë të dënojnë. Edhe tani moralisht i dënon ato më shumë. Diana, tani që po flisni dhe përmendët atë momentin kur Fredi mendon që Rita është më e lehtë, pra është më e thjeshtë. Më e thjeshtë për një lidhje. Dhe Vera është më e ndërlikuar. Në fakt ju e përshkruani her pas here shndrimin e saj të zërit në një zë fëminor për të rrequr vëmendjen ose. Ajo e bën kot. E bën kot, por janë e kisha fjalën tek përshkrimi i detajuar. Pra, për mendimin tim, ju karakterizon një lloj detajizme. Por ka një moment në diku nga fundi i librit është një mbledhje që bëhet lidhur me arsimin, se si funksionon arsimi. Dhe Fredi ngrejt disa problematika që kanë tekstet shkollore. Po. Çohet një prej atyre i pakënaqur nga kritikat e Fredit, thotë Shoku Alfred, në fakt ai e ka emrin Fredi. E kjo është një ironi e qëllimshme. Pra janë këto detajet e vogla që një lexues i kujdesshëm i vëre. Hollësitë të tilla letërsia nuk duhet i shpërfill apo thjesht ju jeni? Nuk duhet, detaji është një nga çelësat e letërsisë, është duhet ta kesh mendjen, edhe duhet të kesh dhe një peshë, një peshore që mos i teprosh. Por detaji është gjithnjë i bukur në letërsi. Ndonjëherë unë ndjej edhe vet kur libri them pse s'ka ecur mirë, se ndoshta s'kam qenë mirë me detajin. Nuk është kryesori, por është shumë i rëndësishëm. A është gjithmonë, tash ndoshta kjo është një pyetje hipotetike, a është lexuesi gjithmonë i aftë për ta kapur atë detaj? Lexuesi mirë e kap, ose edhe nëse se kap, është një nga arsyet pse i pëlqen libri. Ai nuk rita vrasi mendjen, por libri i ka pëlqyer, ndonjëherë ka qeshur me veten, si u ka mbetur ju në mendje shoku Alfred për shembull, e keni kapur atë se unë kam bërë kastile, që të tregoj peshën e këtij njeriu që u mërzit, edhe që po i tregon vendin. Në fakt po kaq detajiste jeni edhe në paraqitjen fizike të personazheve. Dhe kur them paraqitje fizike nuk e kam fjalën për syt, flokët, por edhe për veshjen. Për shembull, Ledja përshkruhet me detaje, me pardisjen e saj të bardhë, me çadrën roz, pra shumë bukur, e shohim. Por nuk dua të flas në përgjithësi për detajet në këtë aspekt, por për veshjet në kohën e diktaturës që përshkruan libri. Ne e dim që në atë kohë në bulevardin e Tiranës shëtisin edhe vajza, kryesisht vajzat e djem, sigurisht po vajzat binin më shumë në sy, të veshura në mënyrë të jashtëzakonshme. Shumë bukur, po. Me veshje të ardhura nga jashtë. Që s'kishin lidhje me ato modelet standarde të kohës, që bëheshin për të gjithë një lloj. Dhe nuk ishin këta personazhe, këta persona, këta shëtitës. Nuk ishin të gjithë ata që kishin hallën në Italia apo dajën në Amerikë dhe ajo sillte pako. Ishin ata të tjerët që
i blinin këto, pra ekzistonte një lulzonte një treg. Ne blinim tek ta. Lulzonte ky tregu i fshet. E jo dua të flasim pak për të tregun e zita asaj kohe. Këto ishin veshjet që bleshin nën dorë, quheshin. Dhe shumë të shtrenjta, shumë pushtone. Ishin pak më të shtrenjta, po ja që i blinim edhe neve, domethënë i blinim edhe kur ishim student, na ndihmonte familja, po edhe kur dolëm në punë, një fustan ose një palkputës ose një pardesy dhe për burat dhe për gratë i blenim, që ti kishim si për... Se ronin ata gjithë jetën pastaj. Ronin ato dhe nuk është se blenim shumë, ishim shumë të kursyer, por ky tregu në ndorë ekzistonte, kishte edhe rroba qepse që na qepnin. Ishe i rrezikshëm, pra në kuptimin e rrezikuar. I rrezikshëm ishte po të kapnin atë që ishiste. Unë kam personajin Giancarlos, që i vinë Paco dhe këto shkonin blenin. Te Pakot, që i kishte njerëzit në Italia, dhe shkonin blenin. Personajet e mi, po, ne të gjithë blenim kenëndora, ose shkonim të roba qepset, që i qonim, dhe kishte revista Gjermane. Katalogët. Më kujtoj Gjermane së shumëti, që kishin modelin e robave, dhe ne ja qonim të roba qepseve dhe i qepnim. Dhe roba qepse e imitante. Edhe imitante, dhe i qepnim, i bënim një qiksim, pak qunat i bënim pak pantalonat cowboy, ne bënim pak fundet më të shkurtra, se ishte koha atyre. Edhe, po me kujdes, jo që të kalonim atë masën që të dënoheshe. Ishen dhe këto grupet e rinis që përshkruen diku nga fërë? Janë më herët, janë pak. Po ka, i kam në aksion aty që kapin bimin më duket, po. Jo vetëm aksion, po dhe në fund kapin një grup turistës nga Tirana. Një grup turistës, po, që vinin, po. Dhe po ne në aeroport ishte një se vinin këto grupet marksiste-leniniste. Këto ishin turistët. Thuaj që i ishte mjekër. Jo thuaj, ishte berberi që ju ishte mjekër. Ishte në aeroport me punë. Diana, në fakt këto histori për mua, se unë kam jetuar në atë periudhë, këto histori për mua janë të gjitha të dëgjuara. Flitet se vinin në shkollë dhe u grisnin, ne kishim atë zakonin që pantallonave kadife, që i qeprim të ngushta tub, të vitnim nga një etiketë, që e këshim marrë nga një tjetër gjë, që nuk e dimnim se qëfar ishte ajo etiketë, qëfar thoshte. Për të njarë, si kur ishte firmato, po. Dhe vini dhe na i hishnë, thuaj, unë nuk kam qënë dëshmitare në asë një rast të tilë, pra nuk kam parë. Që të vini në shkollë dhe t'i grisnin pantalonat, ose... Jo, asë të ku nuk kanë dodhur në gjimna. Vini në një fletrufe, rralë. Për shë mbaj mënë në kohën e vite, më herët në qemar stafa, por nuk e mbaj mënë në universitet këtë gjë. Dhe dëgjonim që ndodhte ndonjë rast i tillë ekstrem, po nuk ka ndodhur gjatë viteve të universitetit, ose të gjimnazit nuk na kanë ardhur në... Po i dëgjonim që ndodhte. I dëgjonim që ndodhte. Bisedoja para disa ditësh me Zana Shoterishin, dhe më tha, po që bënim Arta, nuk bënim asgjë, tha, mblidheshim, tha, në ta shpi, bisedonim, kërcenim, pinin dhe pak konjak, tha, po në fund të fundet e gjithë e bëjnë qëfar të keqe ka këtu, kaj që bëjnë? Jo, ashtë ishte, po ashtë ishte, ajo mbrëmja që kete dreri, ato ishin. Tani ju keni qënë me sigurie pranishme në festat të tila, kështu underground. Kush? Ju, kur keni qënë era. Po pa tjetër, ajo është një nga mbrëmja që bëjshin shkendime ose në shkendime. Qëfar ndodhte atje në fakt? Qëfar ndodhte? Asë një gjithë kjo që ka thëmë Zana. Kërse që ishin të inqizuara gjithë këngët e kohës së viteve 70. Ne ato dëgjonim, nuk dëgjonim... Që kishe mund t'i vinte regjimit nga kjo? E kishte me të madhe këtë gjë. E kishte me të madhe, sidomos, mos të dëgjoj muzike e huaj, e let. Është i famshëm festivali 11, unë kam qënë studente në atë kohë dhe ishin dhe në festival. I cili nuk pati në një gjë të degraduar në thonjza, po vetëm pati më shumë ritëm. Pra ndaj u dënua. E thamë që Fred Kearney është personazhi qendror i librit tuaj, historinë e tij tregonin atë libër. Mirë po, libri ka një korpus të gjerë personazhesh dhe nga njëherë mendoj që historitë e disa personazheve, fare mirë mund merresh brej atij libri e të bësh një roman të tjera me të. E vërtet. Ju ka shkuar ndonjëherë në mendje, unë e di që Fred Kearney në fakt. Fredin e kam në këtë libra, po. E keni zhvendosur? Deri tek gruaja në kafe, po. Por historitë e tjera, ndonjë histori keni marrë, keni zhvilluar apo keni menduar ndoshta? E di, edhe unë e kisha këtë dëshirë. Historia e Lidës, motrës e Fredit. Historia Lindës, për shkak, mund të ishte vazhduar. Mund të vazhdoj, sepse qëfar i ndodhë një gruaje që jeton vetëm, në një garsonjerë, qëfar ndodhë, si zhvillohet, qëfar këthesa shmerit e saj pas viteve në 10, për shumë, nuk e di kjo është... Jo, kjo është shumë e drejtë që keni thënë ju, dhe unë e kam pasur këtë ide, por që ja që nuk e bëra vetëm e Fredin. Po dhe Fredin jo më personazh kryesor. Po letë të themi, unë kam një roman që është haruar pak dhe nata unda në mes,
që është libri im mbas drerit me një, jo, është rekujemi mbas drerit. Kam përshtypjen që ka dalë në periudhën më të fillim të viteve 90, më të vështirë të mundshme, në 93-shin, që s'kishte, është shitur në rrugë, se s'kishte letër, s'kishte një shtyp shkronjë vetëm, s'kishte shtëpi botuese, që kështu. Por aty unë le të themi që personazhet e drerit janë aty 10 vjet më vonë. Pak a shumë, jo emrat e tyre, po të e njëjta tipologji. Ata tash mund të jenë martuar, mund sepse janë është 10-15 vjet më vonë. Edhe janë pjesëtar të kësaj që ndodh në vitet 90. Edhe janë këta që fillojnë tranzicionin. Po është po ky brez, është në te ky libër. Po ky brez. Mund të janë ndryuar emrat, po janë po ato tipologji. Do të bëj një paralele me Engjit Armatosur. Për mua është krye libri juaj. Unë nuk e di, nga njerëz shkrimtarët kur i pyet se cilin libër preferoni më shumë, ata thonë jo, janë të gjithë. Jo, jo, unë Engjit. Si fëmijët, si ku do. Jo, unë dua Engjit më shumë. Po, sepse dhe lexuesi në fakt ka një lloj preference. Në fakt, Engjit nuk besoj se është libri më i dashur. Libri më i dashur i lexuesve është Dreri. I lexuesve është Dreri. Libri më i dashur i autores është Për mua, sepse ndoshta jam lodhur më shumë për të, ndoshta se periudha gjatë të cilës e kam shkruar ka qenë shumë e gjatë. 24 më keni thënë, 24 vjet. Rreth 20 vjet, 24 vjet ju kam thënë një herë, sepse e kam fillu, unë isha e vogël kur dëgjoja historitë e ëngjëjve. Vetë në familjen time ato histori kanë qenë të pambarimta dhe unë gjithë jetën mendoja duhet të vinë një ditë që unë ta shkruaj këtë libër. Dhe studiova shumë, lexova shumë sa i është për luftën, është për kohën e luftës së dytë botërore, kështu që nuk mund ta shkruash më shpejt si mund të shkruaj Dreri, ku s'ke nevojë të mendosh çfarë veshin ose çfarë han ose si sillen. Sepse i di të gjitha. Sepse i di, janë në qenien tënde. Kurse atë duhet ta mësoje se si janë. Dhe pastaj ke një maturi tjetër dhe përmbahesh më shumë. Edhe them që është ai, por ndoshta është ky më i mirë, nuk e di, po unë vet kam dashur atë më shumë. Po. Në fakt, karakteristike juaja është mbështetja në aktualitet, pra ju shkruani në përgjithësi në librat tuaj, kohën në cilin jeni kur e shkruani librin. Pra nëse ky Dritë të Tuareve keni shkruar në vitet 80, keni shkruar për vitet 70-80. Vrasja në Krynimistri është ndoshta e tranzicionit, e vonë, është rreth viteve 2020, po. Të shkruash për kohën duke si e thjesht në fakt. Jo, nuk është e thjesht. Ku është problemi? Jo, problemi është se ti duhet rikthesh mbrapsht, edhe ti duhet të ndjesh si kanë ndjerë ata. Jo, ka kene të shkruash për aktualitetin, të shkruash për kohën. Për aktualitetin. Vështirësia është se këtë aktualitet e një shumë mirë në lexuesi, dhe mund të dëgjojnë shumë më tepër, dhe të thonë, jo, si të thuash, ke shumë problem vërtetësie të aktualiteti. Tek vepra historike, ke vështirësinë e studimit, por historia dhe koha e ka thënë se që ka ndodhur. Është ma, ti e di. Nuk do nxjerrësh rezultante. Mund të nxjerrësh rezultante të tjera që janë më tepër të brëndshme të identitetit të njeriut, gjëra që mund të ndodhin gjithmonë. Ta zëm të ëngjë që mbeten pas, unë kam temën e pushtetit më shumë se temën e dashurisë. Kam gjetur shkak atë për dhënë këtë. I cili është gjithmonë njësoj. Ti mund të bësh gjithçka për të mbajtur pushtetin. Dera, kur shkruani, e keni parasysh lexuesin, pra e i trembeni lexuesit, po e shkruaj sakt, po a do ta perceptoj ai siç po e shkruaj? Ditë për jo ditë për ditë, po në përgjithësi e ke. Ti je gjithmonë me një që të dëgjon, me një që të shikon, ke gjithmonë një sy aty. E mendon, praninë e lexuesit e ke gjithmonë dhe si re e ke kështu. Fatos Kongolis apo ka botuar një libër shumë interesant, Ballo me maska, i cili reflekton mbi të ardhmen, po jo të ardhmen e ti, të ardhmen e veprës, do me thënë, pas 100 vjetësh, pas 200 vjetësh, qëfar do bëhet me veprën e ti? Është një loj frike e egzistenciali që mendoj që i lidhë, i bashkon të gjithë shkrimtarët në gjithë kohë, në gjithë vënd. A e mendonin dhe njerë? Nuk e mendon në fillim, e mendon tani në këtë mosh që jam unë. E mendoj dhe duke par rastin e Drerit, i cili mbushi 35 vjet, unë mendoj që si ku shkrimtarit i mbetet një, ose maksimumi 2, dhe atyre shumë e fatë. Po, një si kur ti mbetet është një sukses shumë i madhë, që ti, jo në 100 vjetë, nuk them, po. Të mbetet pak, ose të kujtojt në letërsin Shqipe.
paka shumë është e njëjta përgjigje që më ka dhënë nuk e di dikush për poezinë, pra për poetin, një poet i mirë, një poet, një poezi të mirë të ketë shkruar, ai është poet dhe mbetet. Po, është Takimin e fundit që kemi bërë bashkë në bibliotekë kemi bërë për Simone de Beauvoir-ën, të pandashmet. Po. Ka ndodhur diku te një vit e pak më parë. Takimin që kemi bërë si shkrimtare, për vrasje në kryeministri, kemi bërë në vitin 2018, që do thot, 6 vjetë lërë. 6 vjetë, po. Po 6 vjetë, me se kanë qenë të mbushura për shkrimtaren, pse ende nuk ka dalë libri i radhës? Jo, unë kam punuar dhe vazhdoj të punoj, po kam bërë, në gjatë kësaj periudhe, unë kam bërë një dramë, kam bërë një skenar filmi, kam bërë një vëllim e tregime, vëllimi del tani në janar shkurt, drama u fut në konkurim në teatrët, shikojmë si do eci, skenar i filmit nuk u aprovua, po unë e kësha bërë me 12 seri, kështu që jam marë, nuk është se nuk kam shkruar, dhe ndërko besoj këtë vit mbaroj një roman historik që e kam në dorë. A dhe një roman, pra libri të regimet janë të shkruara? Regimet kanë baruar, do t'i reguloj një qikë. Janë votuar të revista Bordeaux, rreth 2 vjetë, kështu që i kemi grumbulluar, do kam shtuar dhe një disa të tjere dhe do ndalim. Dera, faleminderit për bisedën dhe takohemi kur të dalin librat e tjerë. Kur të dalin librat e tjerë, ne do takohemi edhe shumë raste të tjera në këtë jetën tonë, jetën tonë letrare, po në bibliotekë. Faleminderit Arta për gjithë kontributin që keni dhënë në këto 30 vjet dhe që na ndiqni me kaq kujdes. Faleminderit sërish. Dashur miq, faleminderit edhe ju që na ndoqët në këtë bisedë me Diana Çulin, folëm për drerin trotuareve, të botuar së pari në vitin 1989 dhe së fundmi, pas disa rrëbotimeve të një pasnjëshme, në vitin 2024. Unë ju falenderoj edhe një herë që na ndoqët, bashkë do shihemi sërish pas një jave. Deri atëherë, mirpafshim.